no Spelen em Gadimas, no Shopping Gadima, ao Fabio. Spela Gadimas, este foi um ano, 1960, quando banuri quajtura me da stani. Brenda saj mund të shihen shumë figurat të ndryshme të cilat janë të formuara nga kristale të veçanta. Shpela e Gadimës është e vetmja shpele zbuluar në Evropë prej mirëmiri. Në të, shohim vlerat të mëdha, si stoli e dukuri shpelore shumë interesante. Përderi sa ecë në përrugët e saj, të kapë syri figurat të ndryshme, të krijuara natyrshëm nga procesi kimik. Ky vend ka dhe figura nga format të ndryshme nëntokësore, duke filluar nga galerit, umnerat, kanalet, liqenet dhe ujrat nëntokësore. Po ashtu, koridoret në formë labirinti e format e tjera që duken si stoli prej akujve, i ashtojnë jeshin kësaj shpele. Veqorit tjera të saj janë sala koncentrale, e cila e mban këtë emër për shkak të akustikës, në të cilën shumë këngëtar vijnë nga Kosova e Shqipëria për të bërë incizimet e këngëve të tyre. Këtu gjenden edhe siç shpjegohet nga Ciceronët, fontana e dëshirave, ku vizitorët gjuajnë monedha për fat. Është edhe Shqiponia me hartë të Kosovës, Romeo dhe Julieta, koka e peshkut dhe një formë tjetër që njihet si mjekra e Skënderbeut. Për këto veçori dhe shumë të tjera për portali Info ka folur drejtoresha për mirëmbajtje në shpellën e Gadimës. Shpellën e veçon mërmeri, si edhe dihet është shpellë mërmer. Pak shpellën në planet janë, cilat janë të mërmerta. Dhe më thonë, mërmeri është veçuria kryesore e kësa shpellë, pas të janë edhe kristallet cilat e pasurojnë këtë shpellë, si që janë aragonitet, cilat janë shumë trolla, nuk gjindën e të gjitha shpelat, janë pastaj stalaktitet, stalagmitet dhe është kristallet ndryshme. Shpela vizitohet nga shumë turist vendas dhe të huaj. Ajo vizitohet nga grupe turistësh prej vendeve të ndryshme. Madje këtë vit shpellën e kanë vizituar një çift nga Meksika, të cilët janë ndarë mjaft të mahnitur nga vizita. Kryesisht, shpella ka vizitor më të shumë gjatë stinës së pranverës. Vendi më i preferuar i turistëve është Fontana e Dëshirave, ku shumë të huaj vinë enkas për të shprehur dëshirat në atë fontan, pasi besojnë se ajo bën mrekulli. Varian viti nga vit, mirë po mesatarja në vit është 25.000 vizitor. Aty përfshihen vizitor që vinë me familje, që vinë nga vendet të ndryshme, turist të huaj, gjithashtu vinë edhe nxënës nga shkolla. Me si përfaqe të përgjithshme prej 38 hektarësh dhe hapsirë prej 1200 kilometrave, turistëve ju mundësohet vizita e vetëm 450 metra të kësaj si përfaqe. Ekspertët thonë se në këtë shpellë ekzistojnë edhe dy kate tjera, mirë po nuk ka funde që të bëhet zbulimi dhe paraqitja e tyre. Hapja galerive të reja, cilën shpresojnë në të ardhmen, të bëhet një investim të hapet 1.2 km sa i ka gjithsej gjithë në gjatësi kjo shpejt dhe të hapet dhe bënd të vizitur shumë për vizitorën. Shpela brenda nuk është pastruar asnjëherë, nga se mungojnë ekspertët e kësaj çështje në Kosovë, ndërsa për forma tjera të pastrimit mungojnë fondet. I tërë kjo margaritar natyror mirëmbahet nga 4 punëtor, 2 ciceron, një shetës i biletav dhe punëtorët e sigurimit. Bileta për një vizitor është 2 euro.